نيريو ايام كيت نو ديتو شكريه سما ماتش با بو بايتو ام كريت بايتو كريه سما ماتش با نيريو مير تلا كريس سموهت ما شومت كو الدنيا نيريو بس شكو كشيمه سبس نيريو مشتمان شيكو është më e pa kujdesshme ndaj ushqimit që është i mërëna. Kjo shkak. Shkaki i smundjeve, krejt smundjeve të njeriut janë ushqimet. Hajvan smuan ma pak shto, se në matë kujdesshme së hajnë që ka mësë. Ja, nuk hajnë që ka mësë. Nuk hajnë, ruhët e nuk e hanë. Aja frotë të mërë erë, ka mundë si është të nëngojë që të pigujë, nuk e hanë. Njëri ju hanë. Njëri ju hanë, njëri ju e pinë. A fre është tazë se e pja dhe alkohol, kësira pe pinë? A fre alkohol i qëra pe pinë? A fre është tazë se e hanë shtazën në gordën? Nuk e hanë. Ka njerëz, shtazën në gordën, marë në pjekin e fërgojnë e hajnë. Pra, mësë kujdesi njëriut ndaj ushqimeve, i përzin 50 loje për e herë, e nëzët, e të ftaft. Ushqime të kanë natyrën e vetë, që është mjekësin vete, shkencin vete, natyra që një familje, bënë me horë, dërsa të përzin dhe, përzin, atër, ka ushqim, i cili bje kontrast me një ushqim tjetër, me bëmi përzin bashkë me ta, shëndërot, mërana, mbark, helëm. Për shemull peshku me kas. Me kas. Hen janën veç mas të knasi, hetë qëtër në të knasi. Po bashkej të dyjat, shëndrohet në këndërë. Pra, mënyrën se me hangër është, e sa me hangër, e tjere, e tjere. Ta të regjë dhe një rast, në kohë në mirët radiallahu anhu, se kjo është më rëndësi, me të regu se mëslimënd janë njerëzit që mësë shumëti e rujnë shëndetin. Mëslimënd janë apo dohet me qenë, ndashtë të mamirë me thonë, njerëzit të cilët mësë shumë të kanë kujdes që ka me hongër, që ka me pi. Për atë rësijë, Korani, ka të se ka jetë, kullu është rëbëgullë, ato sirë fuhani përni, mësë të prani. Mësë të prani. Hadithë të pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, shumë, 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 që ka me hongër, të këme hongër, ka nërë ndalesat për ushqime, lejimet për ushqime, krejt ke për shëndetin tënë, për shëndetin tënë. Ma mire me najtë unë ka pak se me najtë gjithë ngit. Ma mire lukëse me najtë shprasë se me najtë gjithë imbushon. Në kohë të mirë, kërë që në mirë kalifi mëslimanve, vjen një mjek prej përëndërisë rëmake. Aratë kanë pasë mjekësi populore, po, për nuk kanë pasë mjekësi dëzhvilluar, kështu, mjekësi ta më shkencë mjekësisë, nuk kanë pasë aratë. Se popull ishkretëtires, analfabeta, nuk kanë rritë civilizimin atë qkallë. Persian po, indianat ja kinez nuk diskutohet mo, po edhe Bizantin po. Ka dishull arabik, njerës të shkretitires. Një mjek për Bizantinve, pra ndërit Bizantine, kohë në mërë, tashmo hapë shtetë islami ma, edhe qanë të ndora, po dosene që ka pasme vete, edhe në shkanë me dinë, në thëtë, onë po duha bërë më vendosti, unë skajqë atje, unë një mjekë. Edhe përhapet lajmën me dinë, edhe përhapet në lajmën, unë jë mjekë. Kosh, ka nevoj që së mund, unë e mjekaj papare. Se mjekësia është human, mjekësia është një, është humanizëm, është një profesion e ëmbël, e shtrejt, shumë se vapë për ata që kanë këto. Se për dë mjekë që i kemë na dhe s'kanë këto heqë, sen, zemër, dhe kanë zemërat guri, për ta bela, për ta bela. Allahu në rujtë, por kemë e dalë para Zotit. Kemi dalë para Zotit nëse nuk dalën para ligjit këto, se këto para ligjit nuk dalën, ikin. Se me thonë një reqnosh, kini vej më bua para cjenë, mi apre gjyksin, njeri jutë, mi apre barkin, për jam barka tërqenera, kjo pun, me men nuk është. Kjo krim, kjo duhet cilësohet krim. Me marë njeri ju, pa pas nevoj, me thonë, ty do të me të prej. Edhe ta mush mene se ka, një qënë arsyje, një qënë argumente më të gjenë, cilë që tjetë. Pra taj mjeko, qaferaj, jo mësliman, një ditë, e një avë, e një mujë, e gjashtë mujë, e nënë mujë, e dhëtë mujë, e nëmëtë mujë, një vetë plotë kalën,
asni njeri gjall nuk i shkon në ordinancë që i nëmë mjeku. Qatë shpinë, qatë ka sëllë, që e ka bëhe që ordinancë. Edhe në allë pytët. Tha të bëhe këta muslimën që si me lache nuk së mund heqë. A i me ndonë që muslimën që si me lache vurë, nuk e rokë së muja këta. Edhe vërëhet, i pytë diken, a banë me ditë pëse nuk së mund e jo. Nuk dinë me vanë për djezi njerëzit, për zime nuk së mund na. Dhe kontakten me Omerin, radiallahu anhu, kalife në muslimanve. Omeri me qëm, dhe të Omerit, o prisi muslimanve, unë që mëtë jam, ja s'pe leni me ardhë, a këta njerës nuk dojnë më mjeku, unë nuk kuptoha, nuk pash njeri, endë që anë ku, i smut. Që e tha Omeri atina? Kemi lidhë më shqim, pak më herët. Tha, ne jemi një popull, të cilët, nuk hojna pa unë tu. Qërë, ushqimi më ushqim, është prej belave më të më dha për luftën dhe për organizmin, ushqimi më ushqim. Hala pa të rritë këta, ja gjunë tjetërit. Hala pa hërgju këta, ja gjunë tjetërit. Gjithë muon, si benzinë e kjerit. Kur rukë e lënë rezervari më të ranë, zerra, gjithë muon e mushe, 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 mushe. Këtë të më shprazë, kë nuk e rezervari kjerit i benzinit, këtë të shprazë, këtë të më shprazë, me hërgju dhe rezervat. Një pjesë rezervave, ta në me qitë. Dhe kur të ti që mu shplet, po një pjesë. E Omeri thët, ne jemi një popull të cilët nuk hajmë pa unë tu, pa në kaploria, por edhe kur hajmë nuk ngopëm. E gjeta thët. Kja koka Omer aje fërmull të cilën ma dhati muë, fërmulla pse ju nuk smuhni, unë e këtu nuk kam që ka lipi. Dhe ka për qanë të thane shkova se këtu nuk kam që ka lipi, këtu nuk ka punë mjeko.